Mungesa e parqeve po rrezikon çdo ditë fëmijët e lagjes numër 13 në Durrës. Mos ekzistenca e një ambienti ku këta fëmijë të luajnë dhe të kalojnë kohën e lirë, po i detyron këta të fundit të qëndrojnë mes zgurave dhe pluhurit. Vetë fëmijët shprehen se shpesh janë vrarë në këto vende dhe pa pastërtitë që gjenden në to janë kthyrë në problem shëndetësor. Keni ambienti ku të luani? Jo. Dhe këtu s'kemi ku të luajmë, rrezohemi mes zgurave. Edhe një vajzë ran një gurë dhe ju ran në zemër. Edhe ajo i hypën disa veta sipër. I hypën disa veta sipër edhe nuk merrte frymë dot. Derisa shkojnë në shtëpi. Keni ambient ku të luani ju? Jo, nuk kemi fare. Ja, siç e shikoni rruga është bë cop cop. Tu s'ka as park loja kur ne të luajmë as në det. Ku luani ju këtu? Mes plurit, mes zgurave? Plurit, mes zgurave. Ku dush? Ku nuk luajmë? Ke ambiente ku të luash ti? Jo, s'kemi. Ku luani ju? Ati ke kodra, pis. Kemi afër shtëpisë dhe shumë pis dhe s'kemi ku të luaj. Tu rrini ju me zgurave, jeni vrarë në njerë? Po, për herë vritemi. Do një herë qajmë kokën. Qa zëndodhë? Ju vetëm në lagjën 13, por një problemi tilë haset në të gjitha lagjët e qytetit. Mungesa hapësira e publike dhe zaptimi i tyre nga pallate shumë kaqe është kthyer në një shqetësim serioz për të gjithë ne.